Blero dhe Gani Gërmia kanë pasur një përplasje mes vete gjatë darkës të nominuarve. Teksa Blero po udhëhiqte këtë darkë, atij nuk i pëlqeu një reagim i gazetarit, gjë që bëri të reagonte ashpër. Ai tha se duhet të lidhet me pyetjen dhe të mos bëj komente, në këtë mënyrë që të mos zgjatet biseda më shumë. Lidhu me pyetje jo me komente, ju drejtua këngëtari atij kur reagoi më njëherë duke thënë: "Mirë dhe lemë më vëlla, nuk je duke dhe hequr asgjë, lemë të përfundoj." O shurmagji, nuk mundesh ti me dhën komentin tënd, a ke pyetje konkrete që lidhet më të, shtoj artisti. I njëjti tutje theksoj, je duke shfryzuar gjërat që nuk kanë të bëjnë hiç me këtë. E në fund nuk mungon një tjetër koment i humoristit ku i tha Bleros, je skandal. Darkët e të nominuarve sonte, po i ndesh banorët e Big Brother VIP Kosova me pyetje bëra nga publiku. Pse po e maskon frikën për të përgjigjur me prepotencë, ka që një pyetje e drejtuar Blerës. Nuk maskoj, sepse me vite ata që më njohin nga afër, e din se jam po i njëjti, disa përgjigje i kam dhënë shumë të shkurtra herën e kaluar, thjesht unë vlerësoj një X pyetje që nuk ja vlen më shumë se përgjigje, ka thënë Blero posierash. Tensionet e Big Brother VIP Kosova nuk kanë të sosur, thuhet se mes dy banorëve, Ganiut dhe Bleros, situata debatit ka dalë jashtë kontrollit. Në faqen zyrtare të formatit në Instagram po dhe kudo në rrjete po qarkullojnë komente se Ganiu ka goditur me gotë Bleron. Raportohet se për këtë shkak, produksioni ka ndërprer pamjet në kanalet e transmetimit live për disa orë, duke mos dhënë asnjë shpjegim, ku për këtë të fundit reagoi, duke thënë se ka qenë vetëm një problem teknik.